Albin Kurti, kryetari I vendvendosjes dhe kryeministri I ardhshëm I Kosovës, ka vizituar këtë të premte qytetin e Durrësit. Jo vetëm qytetarët shqiptarë të Kosovës, kudo në përbot, I janë gjendur pranë qytetarëve dursak në këto ditë të vështira, mendima financiare, veshmbathje dhe ushime, por dhe Albin Kurti, kryeministri I ardhshëm I Kosovës, ka vizituar të mbijetuarit e tërmetit mes ditën e së premtes.